Ditën e hënë në mesditë, këshilli bashkiak Durrës do të zhvillojë një mbledhje jashtëradhe me mjetet të komunikimit elektronik. Njoftimi është publikuar në faqen zyrtare të bashkisë dhe në rendin e ditës janë përfshirë 3 projektvendime. Më konkretisht, 1. Përmiratimin e familjeve përfituese të ndihmës ekonomike nga fondi i kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6% dhe fondi nga të ardhurat e bashkisë për muajin gusht 2020. 2. Përvimin e procedurës së miratimit të planit të detyruar vendor pikësor për 4 banesat kolektive të bashkisë Durrës. Dhe 3. Përvimin e procedurave të prishjes së detyruar të 3 pallateve të ndodhura në njësitë administrative numër 2, 3 dhe 4 në zbatim të ekspertizave të thelluara të hartuara nga Instituti i Ndërtimit Tiranë dhe rindërtimin e tyre në të njëjtin truaj.